Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës të kanalit Monitor TV, ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tiron Alilin, këtë herë për të komentuar pak dhe për t'i dhënë vëmendje Loredana Bratit dhe Josefin Markut. Janë dy emra në fakt që publiku është shumë kureshtar për jetën e tyre, për marrëdhënien e tyre, për afërsinë e tyre. I ftuar në episodin e parë të këtij sezoni në Goca dhe Gra ishte Joz Marku, ku e la të kuptohet që po ndërton një marrëdhënie me Lorin, do me thënë gjërat kanë vazhduar jashtë, por Jozi si çun gentleman, le të themi që është, filloi që të hedhën komplimente edhe tek kolegja e Loredanës në emision. Dhe kështu që Loredana filloi që të bëhet xheloze, do me thënë. Marrëdhënia mes Jozit dhe Lorit, siç duket, po shkon drejt të bukurës. Ato të dy, të paktën nga ana e Lorit, duket që ka një dashuri të sinqertë, duket që Lori e do shumë Jozin, ndërsa nga ana e Jozit është pak në më dyshi kjo puna, sepse Jozi e shikoj që më së shumti është i fokusuar për të bërë një trup të bukur dhe ndoshta ka bindjen që do të ngjitet në skenë. Që të dy janë në Shqipëri. Që të dy po ndjekin rrugtimin e artit të tyre, Loredana tashmë si moderatore në Goca dhe Gra, por edhe si fotomodele në këtë rast, apo si ishmis, duke nxjerrë fotografi të ndryshme dhe ditën e djeshme në story kanë publikuar po dy këto gjëra. Jozi duke bërë trup, ndërsa Lori duke u reklamuar me pamjen e saj fantastike pranë detit. Do me thënë, marrëdhënia e çiftit është okay. Jozi tha që së shpejti do të sjellë fotografi, kur jemi takuar, çfarë kemi bërë, ka dhe video, do me thënë kanë vazhduar edhe jashtë me marrëdhënien e tyre, me dashurinë e tyre, me emocionet e tyre, por vazhdojnë të shkruajnë dhe të komentojnë njëri tjetrin. Çuditërisht nuk ndiqen në Instagram, nuk e ndjekin në Instagram njëri tjetrin, nuk i bëjnë like njëri tjetrit në Instagram, por siç duket në privatësi, por i kuperojnë dhe po mbajnë marrëdhënien e tyre. Loredana nuk është se ka folur shumë për këtë marrëdhënie, nuk ka qenë shumë e hapur, por ka qenë transparente edhe në emisionin Goca dhe Gra ja la të gjithë ekskluzivitetin ta flet Jozi, jo Loredana, ndërsa Jozi tha që jemi në një marrëdhënie shumë të mirë, do me thënë por i kuperojnë, po ndërtojmë marrëdhënien. Edhe pse brenda në shtëpinë e Big Brotherit çifti u nda, siç duket jashtë shtëpisë po ndërtojnë një diçka shumë të bukur që së shpejti ndoshta mund të shohim një fotografi të dyve së bashku, por në këtë rast Jozi duke mos lënë në asnjë mënyrë profesionin e tij dhe ëndrrën e tij për palestrën. Thënë Jozi vazhdon ta ndjekë rrugtimin e palestrës, por edhe Loredana vazhdon ta ndjekë ëndrrën e saj. Tani dua të marr mendimin tuaj në këtë çiftin, që është çifti më humoristik që ne kemi. A mendoni që do të ndërtohet një lidhje apo do të mbetën kështu si është?